edukatorët tona e kanë tmerruar fëmijët deri diku, por ata prapë se prapë fëmijën veten dhe i harrojnë shpejt gjërat. Ndaj sapo mblidhen përsëri të gjithë bashk, fillojnë menjëherë për të kënduar. Dhe ne do ta ndjekim tani një këngë nga kori i fëmijëve të kopshtit ton. I dëgjojmë bashk. Në kuvend po shkonde Gjagi sala unde svat Në kuvend po shkonde Ho, la, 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 la Me ta i aportër Ho, la, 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 la Se e kërë në rogën Ku bandi Shqipëris Kam betu gjysmak Luaj ndojër me kapak, ku papa kapak Ho, la, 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 me vendi me potin Ho, la, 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 e vendon bojtoni Nga Evropa shkoj e vin, gja gja e dhe teta Nga Evropa shkoj e vin Ja, ja, is it data? La, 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 nuk e se s'fatona La, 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 for the Americana Arrowa